Ndëgjova pak më përpara tek thoshin që duhet kishin vajtur në Gjirokastër për të votuar. Po, armiqtë e popullit donin të shkonin në Gjirokastër. Nuk pranohen më në Gjirokastër pasi Gjirokastër është mbushur plot tashmë me polici, gjithë aparati i ministrisë së rendit është në Gjirokastër, policia kriminale është në Gjirokastër, SKB-ja është në Gjirokastër, e gjithë Shqipërisë do të thoshja unë është ka ardhur në Gjirokastër, po na ndjekin nga mbrapa sikur ne të jemi taratisur nga ndonjë burg i sigurisë lart dhe po na përgjojnë dhe na ndjekin se ku vemi. E ku di unë shumë e ratë, sigur jemi ne armik. Mënyra, përdorin mënyra cilat do t'i kishte zili edhe sigurimi i shtetit i kohës diktaturës. Së ti takon, ju jeni drejtuar edhe prokurorisë. Pa dyshim. Si pas ju është një person është identifikuar si përfaqësuesi juaj edhe ka kërkuar vota? Po, është e vërtet. Një person ka vajtur në lagjet Gjirokastrës, ka vajtur dhe në fshatrat largëta të Gjirokastrës dhe është paraqitur si përfaqësuesi im dhe ka kërkuar informacion nga fshatarët në lidhje me familjet në nevojë, në cilat mund të jepen lekë në këmbim të votës. Këtë fenomen unë jam lajmëruar nga fshatarët e këtyre zonave dhe këtë fenomen e kam denoncuar edhe publikisht, edhe kam bërë denoncim në prokurori dhe kam vënë në dijeni edhe policinë e qarkut Gjirokastrës dhe shpresoj që të zbardhet sa më shpejt ky fenomen dhe personi i cili ka qenë në këto zona të vihet shumë shpejt përpara drejtë. E keni për një krim. E keni identifikuar se cili është ky person? Unë nuk jam as polic, as prokuror. Unë marr informacion si përfaqësues politik i një force politike, nga njerëz të ndryshëm, jo nga thjesht nga anëtarë të forcës time. Dhe çdo informacion që kam pasur dhe do të kem ditët në vijim, do t'i vënë në dispozicion të prokurorisë kur unë të shkoj dhe të deponoj personalisht në prokurori. Qartë, po nga informacionet që keni, dini vetëm që është një person, po jo se kush është, që emri ka. Nga informacionet që kam, është se personi nuk është banor i qarkut Gjirokastrës. Nuk është banor i qarkut Gjirokastrës. Pra është i ardhur. Makina tip Forestrat që përdorte. Targa, ka fiksuar njëri targën? Nuk, me targ falso dhe nuk është makinë që i përket një banori të qarkut të Gjirokastrës. Këto janë të dhënat fillestare që kam vënë në dispozicion dhe në ditën të vijim do të vënë dispozicion dhe provat të tjera. E kuptojmë logikën që mund të denonconit, ku diun, personat caktuar të Partisë Socialiste të cilët të shkonin në teren dhe të propozonin që në këmbim të votës para, shifra 500 euro, apo nuk e di se sa. Por nuk arrit të kuptoj logikën që një person vete në teren për të propozuar para për juve, do më për të marrë vota për ju. Ja, jetë këto para? Do më... Atere, atere. Si është kjo logik, do më dhënë. Lutem, nuk e kuptova çfarë pyeti zonja? Do me dhënë, jo, edhe njerë, logika është kjo, zonja pyeti... Jo, unë e kuptova logikën tuaj, çfarë pyeti... Jep të dhe lek, ndërkohë dhe është e votoni dhe njërë... Jo, nuk a dhënë asin lek, nuk është pranuar, sepse i kanë thënë tekstualisht në fshatin Golëm të Gjirokastrës si është thënë, që Vangjelin e njofim dhe na njef gjithë zonën, gjithë fshatarët, gjithë familjet ka qënë, në zdo familje të fshatit tonë, kështu që kush jetë ti se nuk të njofim, largohu që te. Dhe nuk bëhet fjalë që Vangjeli të vi në Golëm me përfaqësues të tjerë dhe aq më tepër të ofroj lekë në këmbim të votës. Po cila është logjika që ky vetë dhe propozon të paguaj votën për juve? Logjika, më lejoni ta sqaroj. Unë e kam sqaruar në deklaratën time për shtypë, kam sqaruar edhe në prokurori. Logjika është kjo. Para disa ditës unë denoncova publikisht fenomenin e shitblerjes së votës në Gjirokastër dhe tentativën e Partisë Socialiste për ta kryer këtë krim elektoral. Dhe në këto kushte policia kriminale, policia e fshetë e ministrisë rendit, nuk e di si quhet sot, se unë jam doktor, nuk i përkas kësaj fushë, por
janë vënë në lëvizje pikërisht për të mba baltosur mua në lidhje me këtë fenomen publikisht. Kjo është arsyeja përse ata u vënë në lëvizje dhe dërguan për fajsus. Kjo do të jam shumë i sigur që do të zbulohet se kush është dhe kush e ka dërguar. Jam shumë shpres plot që do të kapin dhe do të vjetë para drejtësis. Sepse të dhënat që kam dhe të dhënat që do të depozitoj në ditët në vijim në prokurori janë shumë të qarta.